do të qemi në tërnimin e Kosovës, që është sinjali parë që të dyja skuadrat presin fillimin e duelit, për shëndetit sportive të zakonshme të njerëz dhe pare tjetër, një atmosfere këndshme në palatin e rëvizë e sporteve, plisat e njërnan ujë që danë tjetër, dhe sigurisht që do të jemi dëshmitar të një loje të fort, cilësore, e cina në t'i knash këta dashamir të mbollit të cilët janë në palatin e rënizët sportëve të kryqëtetit. Për ata të cilët nuk janë sonë të këtu, është përkujdesur me diu më jynë për Radio Televizion 21, që në kanalin e televizionit 21 plus bëjnë transmitimin e të gjitha vendeshjeve të aktit final, të gjysmë finalës dhe finalës të Kupës së Republikës në të dy konkurencat. Pra, sinjali mirë që në palatin e rëvizë e sporteve rikëthejmë plisat në anën e kundër ujqë të ferizajt, pra dy taborët të publikut, nërko, kjo është atmosferë përtet e këndshme sportive, shovim në planin e parë tifo grupin e Prishtinës plisat, të cilët janë ardhur për t'i dhënë mbështetje skuadrës e tyre, e cina më letë se sa rivali i sotëm Kastrioti ka kaluar në fazë finale, dorën e zemër Prishtina pati punë më të letë, në anën tjetër tifozëria e Kastriotit ferizajt dhe fillimisht po i dëgjoj mbrohoritjet e pandërprerat të plisave të cilët kërkojnë nga idolet e tyre lojtarët e Prishtinës fitore në këtë duel. Të dyja palët janë në parket dhe presin vetëm fishkullime në gjyqtarët Ilir Bytyqi, i cili ndihmohet nga suar kasapet të dy gjakohet për fillimin e ndeshjes. Nisi finalja e mallën në handball për meshkuj. Kapiteni Krasniqi, Beshiri, Këtau dhe Bajçinovci kombinuan. Mbrojtje zonale skuadrës së Kastriotit, tentimi i parë i Fetaut i pasuksesshëm, e dëvoj topin porteri Arber Curi, është antare dhe i përfaqësuesës së Kosovës në handball. Aksioni i parë për skuadrën Ferizajasi. Shabani dhe Mustafa kombinoj. Zherka dalet pra dueli të dy katërshëve, person Zherkës dhe kapitenit Kreshnik Krasniqit. Shënoj Zherka është golit i parë, 1-0 për Kastriotin, kur kaloj minuta parë e finales në konkurencën e meshkujve të Kupës e Republikës. Aksioni dytë i Prishtinës i pari përfundoj pa sukses. Beshiri, 9 metrësh, Krasniqi, Fetau, ngrit dorën Petrit Prekazi me numër 8, ekranet uja shihni si sportisti vërtet, nërko i tërheqët mbrojtja e mbullisit Basambe, Afrikanit nga Kameruni që ka përforcuar alët e skuadrës e Kastriotit nga Ferizaj. Krasniqi gjuan pret portieri Curi. 1-0 për Kastriotin. Zherka shënoj për skuadrën e Kastriotit, e cira është në posedim të topit. Nërko vazhdimisht pamje nga të dy taboret e tifozistët, cirët po kryojnë atmosferë të këndshme sportive
sonte në Prishtin. Dëpërtim në kraun e majt, Shabanit i pas sukseshëm, akcioni shpejt ku dëzbritje dhe shënoj. Bajshinovci shënoj, ku dëzbritje shpejt, një me një është rezultati, edhe në duen me Trepçën, Bajshinovci u shqua me efikasitet. Aksioni skuadrës Kastriotit. Zherka. Shabani shënoj 2-1. Kem nëm prapa 3 minutët e para të lojës. Prishtina Kastriotit 1-2. Fetau, Krasnici dhe Gjuka kombinojnë. Krasnici nuk dëpërton topin e drejtim të Visokës. Kartoni verdh për Basamben. Kjo është kartoni pari verdh në duel. Të reqet vërejtja për qenë më i kujdesëm në vazhdim. Fetau, Beshiri, mbrojtje e fort e Ferizajasve. Beshiri, 7 metrsh, dalet në mënyrë të parijuar, pivotmeni yll Visoka, nërsa në vine 7 metrshit, e mbulisti Olkion Beshiri me numër 19, mundësi që përsërit barazohet rezultati. 2-2. Beshiri nga 7 metrë shi 2-2. Kaluan 5 minuta të takimit. Kastrioti i ka topin. Zherka shënoj golit ti dyt. 3-2 për Kastriotin. Nërko topi takon portierit dhe Kastriotit. Gatron edhe Ferizajasit. Krasnici shënoj kapiteni skuadrës Prishtinës. Barazot rezultatin në 3-3. Gjasht minuta kaluan të pjesës së parë të finales të konkurencën e meshkujve. Zherka me topin. Basambe. Luqe e forte Mustafës që ka qëlluar portierën e Prishtinës Agushi në kokë, gjithçka është në regull, unë të vazhdoj lojën. Tre me tre është rezultati. Jemi në minutën e 7 të duelit. Rezultati barabart. Kartoni verdh për Beni Sylën. Është hembullisi dytë i Kastriotit që ndëshkohet me karton e verdh pas kamerunesit Basambe. Krasnici, Beshiri, gjuajt i rembyshëm shënoj. Golit i dytë, ekranet uja gëllshënusi, Beshiri 4-3. Golin e pare shënoj nga 7 metrëshi.
4-3 është rezultati. Shënoi edhe Berson Zherka. Goli i tij tret, 4-4 në gjirin të përsëritur. Goli i Zherkës, i cili me manevrim të qelluar ja doli që të krijojë hapësirë për gjuajtur. Zherka është gjolçënuesi më efikas deri në këtë çast me 3 gola, ndërkohë që gjithçka është e barabartë në duelin final Prishtina-Kastrioti. 4-4 rezultati. Krasniqi 7 metrësh ndalet. Lidrit Fetau sigurisht që në vinë 7 metrëshit përsëri do tjetë Beshiri, po kjo në Beshiri në tentimin e parë, herën e parë ishte i sakt, edhe herën e dytë shënoj. Prishtina kalojnë e përsi 5-4, nërko Beshiri barazot me golet shënuar me Zherkën, me nga 3 gola. Kastrioti në zëtrim të topit, Zherka, kartoni verë për Etrit Hoxhën, 9 metrësh. Me 4 është rezultati aktual Prishtina-Kastrioti. Kemi 90 minuta të duelit. Kartoni verë këtër për Beshirin. Gjyqtarët e shojnë që ta mbajnë nojë në kontrol që të mos ju del nga dora si shtuhet në zhargorin e sportit. Pra të mos ketë ndëryre të ashpërta. Pra në suazët e asaj që mund quhet loje fort. Zherka, 7 metrësh. Fetau në rrën e mënyrë të pali ushme. Nërsa në vine 7 metrësh, Pampile Basambe me numër 17. Shënim, barazohet rezultati 5-5. Goli pari, Basambe. Nuk kanë të ndalur tifozria të dyja palve. Dhe kjo është ajo që i duhet edhe embullit. Shtat metrësh ndalet Lindrit Fetau, ndërsa na vine 7 metrëshit. Si pas gjitha e gjaseve, Olkion Beshiri. Olkion Beshiri shënoj 2 nga 7 metrëshi. A do tjetë i sakt në tëntimin e tret, në 7 metrëshin e tret. Po, 4 golet e Beshirit që është golshinu si mëj mirë dhe në të qase. 6-5 për Prishtinën. Jemi futur në minutën e 12 të finales së kupës për meshkuj. Prishtina-Kastrioti barazohet rezultati. Beni Syla shënoj golin e tij të parë. Përsëri 6-6 është rezultati. Përsëri barazohet. Gjithë shka e barabartë në duelin e sotëm.
Rryrje në fazën e sulmit. Një aksion që dështoi për Prishtinën. Mendoj futet Xherka, që ka shënuar deri në këtë çast 3 gola, gjysmën e skuadrës së tij. 9 metër. Tayyip Kabashi, trajneri i Prishtinës. E përqes do lëvizet e mullizet e ti. Fret. Portieri Fakri Beqiraj. Krasniqi. Gjuka. Krasniqi, Fetau. Përsëri Basambe. Shkakton ndërhyrje të paligjushme. Bajçinov, Cialoja, Prishtinës shënoi. Shënim Agon Bajçinov, si golit i dytë, kalon Prishtinën në përsi 7-6. Në gjirit të përsëritur goli Bajçinovcit. Ndërkohë shënuan edhe Ferizajasit. Shënoi embullisti me numër 9 Shabani, ndërsa me 2 minuta përjashtim largohet Kushtrim Kastrati. Dhe tashmë 2 minuta të lojës, Kasioti të taket një embullist më shumë në parket. 7-7. Krasniqi. Sigurisht që Prishtina si do të mundohen sa ma gjatë të mbajnë topin, që në fund të shënojnë për kaluar koha që të kompletohen me hendbolist në parket. Me tau aksioni bukur dhe shënimi Oltion Beshirit, golit i 5, 3 nga 7 metrë shi 2 nga loja aktive, 8-7 për Prishtinën, e cina ka një embullis më pak. Kastrioti ka topin, edhe një minut Prishtina pa Kastratin e suspenduar, por aksioni rjedhshëm që finalizohet me gol. Pece Rajçkovski shënoi. Dhe përtim në shkutje e mirë e ti 8-8, Maqedonës i në radhën të skuadrës së Kastriotit. Kaloi gjysma pjesës së parë të duelit. Gjuka Beshiri. Dy minuta e shlojës Petrit Prekazi. Tash edhe Kasioti ka një lojtar më pak dhe Prishtina ka mundësi që për një periudhë të shkurt ta ketë një lojtar më shumë në parket, sepse kthehet Kastrati. Fetau Beshiri. 9 metrësh. Bret Suri e dëvoj topi portieri i Kastriotit. Aksion për skuadrën e Kastriotit. Xherka. Syla dhe Xherka kombinojnë. Në
9 metrës. Parabol e pas sukses me Shabanit, parabol e portjerin për topi përmi shtyllën horizontalit Prishtinës. Preashtim, 2 minuta jashtë loje për Pampile Basambe, duke që Beshiri është lënduar më shumë se që mendoj në fillim. Me njerë mjeku i Prishtinës për t'i dhënë ndihmën mjekësore për ta riafsuar për loj Beshirit, ndërko ju bëjmë dije që Kasioti përluan pa prekazën e Basemën të dy të preashtuar me 2 minuta, pra 2 lojtarë më pak në parket. Gritet Beshiri, nërsa në vine 7 metrësh i do tjetë kapiteni krasiqi për fakti se Beshiri u lëndua dhe nuk është në gjendje për ta ekzekutuar penaltin, apo thëmë më mirë, skuadra kryeqytetase dëshiron të shkoj në gjujtje më të sigurt. Shëroi kapiteni krasiqi i Prishtinës, golit i dytë, 9-8, përsëri një gol e përsi, rivaliteti skajshëm i skuadrave në parket, si kundër edhe i publikut në tribuna, mirë po krejtësisht në suazat e nivelit dhe kufirit sportiv, që është për të përgëzuar. Dalet Shabani, 9 metrës, edhe një ndëryrje paliushme lojtarëve të Prishtinës. Kasioti në zotrim të topit, gjuqje e Beni Syrës e pas sukseshme që përfundoj skajpi i gullës e portjerit Beqiraj. Krasniqi, Beshiri, Precuri gjuajtjen e gjukës. Nëndë me tete është rezultate për Prishtinën. Beni Syra dhe njerë tentoj, por këtere dëboj topin Kastrati. Syra gritë dora për loj pasive, gjuajtja e Zherkës që ndarët nga Beqiraj, aksion i ri për Prishtinën. Krasniqi, Beshiri, Beshiri, gjuajtja dhe shënoj, golit i 6, 10-8, edhe 10 minuta dhe në përbyrë në pjesë të parë. Shikusë të ndëruar në finalin e kupës Kosovës në embol për meshkuj Prishtina Kastrioti në transmitim të drejt për drejt në televizion 21+. Tri herë Beni Syra nuk ja doli të
fitoj duelin me portierin e Prishtinës Beqiraj. Revënje topit nga vija këndore për Prishtinën. Beqiraj. Baj Shinovci, Bret Curi, 9 metrës për Prishtinën. Beqiraj, Vetau, Krasniqi, topi takon Kasiotit, të shkelur via zonës e portierit. Krasniqi si kapiteni vërtet ndalë aksionin me vetëpunim të pashojës dhe merë duar trokitit e publikut me shumë të drejt. Jetë me tetë. Aksion i ri për kryeqytetasit. Ju bëjmë dije shikues të nderuar se çfarë rivaliteti është në ndërmjet këtyre dy skuadrave, fletë qartë rezultati vetëm. Pra dy gole, kjo është tepërsia më e lartë në këtë takim. Pra deri në këtë çastin në tërësi finalja po arsyton epitetin. Curi në mënyrë shumë të guximshme ndali gjuqin e rëmbyshme, mirë po Kasioti nuk ja doli që në kundër zbritje shënoj. Mbrojtje bravuroze portieri Curi të Kasriotit. Timeout i kërkuar nga trajneri i Prishtinës Tejp Kabashi. 10-8 është rezultati për Prishtinën gjatë kësaj periudhe kohore. Për shikuesit të cilët më si me vonesë janë inkuadruar në transmetimin tonë, pam një lojë të fortë nga të dyja palët e pa kompromis. Për në njansë Prishtina ishte më e mirë, më e koncentruar në repartin e mbrojtjes dhe më efikase në sulm. Ndërkohë Kastrioti kuptohet pati kundështar shumë të fortë se Prishtina në gjysmën finale, përballë patën Besën Famgaz që eliminuan dhe rrugtuan për në finale. Është një rast i mirë për këto dy skuadra që nëpërmjet Kupës së Kosovës ta prezantojnë hendbollin kosovar në garat evropiane. Edhe pse të dyja këto skuadra janë edhe në betejë për titull të kampionit, kthehen skuadrat në parket. Topi takon Prishtinës. Jemi futur në minutën 23 të duelit. Ndërkohë ju bëjmë dije që fituesi kupës në konkurrencën e femrave është i Songu, që ka mposhtur vushtrim me rezultatin 37-24. Aksionit dështuar i Prishtinës, Xherka, shënon kapiteni Ron Ramadani me mbullis me numër 11, kjo është golit i parë. 10-9 është rezultati. Do skuadra nëjnë pak hapsir njëra tjetër dhe zdo gabim eventual dëshkohet. Pra finale e vërtet, sepse tu detajet mund të vendosin. Beqiraj, mirë po ndalet gjuajtja nga Petrit Prekazi.
Beshiri, aksion i bukur dhe finalizim i suksesshëm. Ylli Visoka shënoi golin e parë. 19-9 kthehet tepërsia prej dy golesh e Prishtinës. Beni Syra ndalët. Goli dyti Beni Syrës, 19-10, vazhdon që Kastriotit të mbaj Prishtinën në një apo dy gola, duke mos lejuar që kundërshtarët të shkëputur më shumë. Gjuajtje nga Lersia Fetaut që përfundoi mbi port dhe mundësi që Kastrioti ta barazojë rezultatin kur ka vetëm 5 minuta dhe në fundin e pjesës së parë. 9 metër. Zerka, timeout i kërkuar nga skuadra e Kastriotit. Shofim trajnerin Verim Zerka, i kur e mbullis i shquar, ishte edhe trajneri Prishtinës. Jap instruksione lojtarëve të tij. Loj e fortë e baraspeshuar. Mundësi që Kastrioti ta barazojë rezultatin, të kthejë gjithçka nga fillimi, sepse kanë topin e posedim. Ndërkohë, edhe në taborën e Prishtinës, instruksione për hembullisën nga Taib Kabashi, dhe regjia e jo në qërit të ngadasuar, për sërit aksionin e mirë dhe golin e shënuar të Prishtinës, pati momentet mira gjatë saj periudhe. Sësa u zhvilluar ndeshja, të cilat u përcollën ha pas hapi nga ekipi ynë realizues, Themi Lojës. Preashtim, shohim se kush do të preashtohet, më bëhet Gjuka. 2 minuta preashtim për Gjukën. Ndalet Basambe. Tanë më. Edhe një mundësi për Kastriotin që ta barazojë rezultatet, sepse ka një embullis më shumë në parket. 7 metër. Për Kastriotin. Pampile Basambe në vinë 7 metërshit njerë. Ishte i sak. Edhe herën e dytë që lloj cakun, barazohet rezultati 19-19. Çfarë loje, me çfarë rivalitetit fort. E kjo është ajo që kam pritur të shamirët e nëmbullit nga kjo finale. Dalet loja. Problem me semaforin. Janë qeshtjet e sekondave në pytje. Veshgusi Stref Sadriu shikon kronometrin e ti. Ndërko punë dhe për tavolinin zyrtare. Rezultati është 19-19. Kthehen sekondat
26 minuta e 4 sekonda janë në semafor dhe në ekranit tuja shikues të nderuar. 11-11 rezultati. Një gabim teknik që u evitua shpejt. Ylli Visoka, pivoti Prishtinës Shkeli, vini zonës e portierit. Njim djetë me njim djetë, më pak se 3 minuta lojtër në përmjullën e pjesë së parë. Finalja kupës së Kosovës për meshkuj Beni Syra shënoj golën e tretë. Për asësi ka dhe numri 3 në panel dhe përsi e Kastriotit. Pas e periudhët e gjatë kohore, 12-11, Prishtina pati 2 gole përsi. Kastrioti ja doli të aparazoj një rezultatin, më pas edhe kalojnë e përsi minimale. Nëntë metër. Krasnishi. Blokohet gjujtja ti. Topi jashtë vje sansore. Gritë dora për loj pasive. Gjyqtarët sinalizojnë Prishtinën që duhet gjuajtur më shpejt në port. Beshiri ka gjuajtur, ka pritur Curi. Aksion i shpejt. Shabani në kundërzbritje shënoi golin e tij të tretë. Dy gola e përsi tash për Kastriotin. Loj shumë e fortë, cilësore. Janë me fat ata tifozë të cilët janë në palestrë për të parë një shfaqje të bukur sportive, ndërsa ata të cilët nuk janë kanë shuar një rast të mirë, por që mund ta përcjellin lojën nëpërmjet televizionit tonë në kanalin 21+ në transmetim të drejtë për drejtë. Ka shënuar Agon Bajçinovci, 12-13 është rezultati. Jemi në minutën e fundit të pjesës së parë. Zherka, Syla. Edhe një shënimi Luzim Shabanit që tashmë është golshinusi më efikas për Kastriotin në radhët e Kastriotit me 4 gola, 12-14, pasi ky mund tjetë aksioni fundit për pjesën e parë. Krasnici, pretë dhe njerë Curi. Shënim për Kastrioti në qastin e fundit. 12-15, 3 gola përsi për skuadrën Ferizajase. Përfundoj pjesa parë, shënoj në qastin e fundit Shabani, që ka 5 gola shënuar së basku me Beshirin e 2 e mbolist më efikas. Që kusë të ndëruar, përfundoj pjesa parë, Prishtina Kastrioti 12-15, një pjesë parë që u karakterizua mi rivalitet të skuadrave. Prishtina pati një kohë përsi prej 2 gola, mirë po Kastrioti ja doli që ta përmysë këtë të përsi dhe të shkojnë në pushim në mes të 2 pjesëve me 3 gola përsi. Prishtina Kastrioti 12-15, me të filluar pjesa 2 përsëri do të paraqitemi në transmetim të drejt për drejt të finales së kupës së Kosovës në konkurencën e meshkujve. Direkt atër qëndroni me ne.
Shikues të nderuar, kthehemi në pamje nga Pallati i Rinisë i Sporteve të Kryeqytetit. Pjesa e dytë e ndeshjes finale të Kupës së Kosovës të mbon në konkurrencën e meshkujve. Prishtina Kasioti 30 minutë i parë u përmbyll me rezultatin 12-15. Tri gola e përsi. Radhët e skuadrës së Prishtinës më efikas ishte në pjesën e parë Otjon Beshiri me 6 gola. Ndërkohë në radhët e skuadrës së Rizajese Luzim Shabani shënoi 5 gola. Presim që të rikthehen skuadrat në parket. Ferizaj është në parket Kastrioti. Do presim edhe Prishtinën dhe presim edhe sinjalin e gjyqtarit Ilir Bytyqi, i cili me Juar Kasapi që i keni në ekranet televizive ishin në nivelin e detyrës. Atmosfera e këndshme sportive në pallatin e Rinisë të Sporteve, ku të dy tifozrit po krijojnë një ambient të bukur sportiv. Nga mesi i fushës do të dalin në pjesën e dytë hendbollistët e Kastriotit. Ko që të shofim se që të sjell pjesa dytë e duelit që do të jetë përcaktuese se cila nga këto dy skuadra, njëra prej tyre do të fitoj Kupën e Republikës. Gari i cili e mundson skuadrës fituese kualifikimin për Kupat e Evropës, edhe pse të dyja këto janë edhe në luftë për titull. Gjyqtarët ende nuk kanë dhënë sinjalin për fillimin e pjesës së dytë. Duhet pastrohet një pjesë parketit ku është e vendosur banka e rezervizëve të Kastriotit të Ferizajt. Dhe për të nisur 30 minutë që i dytë, dha sinjal Ilir Bytyqi. Kastrioti në aksionin e parë në pjesën e dytë rrëri e pali ushme 9 metrës. Gjujtje e rëmbyshme dhe shënim. Ka shënuar Masambe, golit i treti pare në pjesën e dytë. 16-12 për Kastriotin, 4 gola për si, kjo është përsia më lartë në takim. Dron, portierët e Prishtinës, kthehet Agushi në bank Beqiraj. Beshiri, kombinimi mirë, shënoj. Lindrit, Petau, golit i parë 13-16. Intervenoi Agushi. Prishtina në aksion të ri. Jemi në minutën e tretë të pjesës së dytë, 3 gola e përsi, 3 gola e përsi për Kastriotin. Faul në fazë të sulmit Beshiri. Oltjon Beshiri. Thank you.
Basambe. Kundër zbritje e Prishtinës. Petau. Pret portieri Curri. Petau gjuajti nga një pozitë e vështirë. Trembjet me 16. Këtë që është lënduar në këtë duel Basambe preashtot me 2 minuta mos loj kapiteni Krasniqi. Basambe, Zherka, nuk ka shënim kundër zbritje, shënoi Agon Bajçinov, sigurit i 4, shënoi gol dhe kërkon për krajën e tifozve. Ka shënuar kapiteni Ramadani 14-17, përsëri rikthehet e përsia prej 3 golave e Kastriotit. Abazi 7 metrës. Ndale tylli Visoka. Olkion Beshiri do tjetë në vinë 7 metrësit. Dërsa në portën e Kastriotit Dardan Dugolli. Dugolli pret gjuajtjen e Beshirit. Topi ka kaluar jashtë vijës ansore. Edhe një intervenim i suksesshëm i Dugollit. Pret 7 metrëshin dhe gjuajtjen në aksionin tjetër vijues. 14-17. 3 gola e përsi. Kaluar 35 minuta të duelit. Beshiri me topin. Dhe pret, dhe pritet aksioni nga Basambe, i cili në kundër zbritje nuk ja doli të shënoj. Në këtë situat janë lënduar portieri Agushi i Prishtinës dhe Petrit Prekazi i Kastriotit, por që të dy ngritën për të vazhduar lojën. Duar trokitjet e publikut për t'i shpërblyer për këtë lojë
të pa kompromis që po bëjnë hembolistët në parket. Prishtina në posedim të topit shënoi. Kastrati, ky është goli i tij i parë. Ushtrim Kastrati. 15 me 17. Dy gole e përsim për Kastriotin. Pret portieri Agushi gjuajtjen e Basholit, gjuajtjen e Dugollit, Arben Dugolli. Ylli Visoka shënoi gol, goli i dytë, 16 me 17. Prishtina rikthehet në rezultat. Ka shtrënguar mbrojtjen me intervenimit e Agushit, portierit, i cili këtër kapituloi në duel me Shabani, goli i 6, 16 me 18. Pa kujdesie Beshirit, por për fatin e mirë të Prishtinës topi erdhi në porositë e tyre, por përsëri e humbët. Basambe Zherka kombinojnë. Kundës britje. Goli shënuar i Fetau, që është goli i dytë. Farë atmosfera e mirë në paletrën e sporteve të qendrës së Rënisë. Kjo po bën loja, po e bën loja e fortë, e pa kompromis, rivaliteti skajshëm, por edhe fair play deri në fund. Shënuan e mbëllisit e Kastriotit, ka shënuan Zherka, por shënuan edhe Prishtina, si në arën tjetër shënoj Fetau në një periudhë të shkurtkore, dy gole të shpejt, duhet i dhe i pët ndima mjekësore Zherkës. Vërcon Zherka që ka shënuar 4 gola. Për qedhim në qirin të gadalsuar golin e shënuar të Zherkës dhe momentin kur po je pët ndima mjekësore e mbulisit të Kastriotit, i cili është ngritur dhe është në gjendje për të vazhduar lojen, për të ndihmuar shokve në këtë finale e cila vërtet po dëshmohet që është e madhe. Dhe këto dy skuadra në parket po tregojnë që kanë merituar të jenë këtu ku janë, për të luftuar deri në fund se cila nga këto skuadra do të fitoj Kupën e Republikës, garës më prestigjioze të sporteve kolektive ndërnej. Kthehemi lojës. Arben Dugolli gjua dhe shënoj. 18-20. Nëntë metërsh.
Krasniqi. Parabole pas sukses me Fetaut. Edhe 20 minuta loj deri në fund. 18 me 20. Bukur, në mënyrë maestrale, finalizon Luzim Shabani, golin e tij të 7, në gjirit të përsëritur, në mënyrë të efektshme shënoi. 18 me 21, përsërit 3 gola përsi. Taib Kabashi përsëri zaventson portierën, tash në lojë është Beqiraj. Kapiteni Krasniqi gjuajti mirë po, pas sukses. Tetëm djetë me 21. Në ryre e pari ushme, Shabani dalet e mënyrë të pari ushme. Basambe gjuajti nuk shënoj. Bajçinov si gjuan, portieri Curi në vend, intervenoj me shumë sukses. Tetëmdjetë me njësë të një. Dugolli. Basambe 9 metrësh. Melos Shahini në loj shkaktoj në ryrë të pari ushme. Zherka. Basemba gjuaj të mirë, po pret portieri Beqiraj. Dy minuta preashtim për Prekazin, nërsa 7 metrësh për Prishtinën. Apo 9 metrësh është kjo? 9 metrësh për Prishtinën, me një lojtar më te për kryqytetasit në parket. Për gjatë tyre 2 minutave. Nuk po kanë zgjidhje hembullistët e Prishtinës, pak po kanë alternativa në fazën e sulmit, kjo si rezultat i mbrojtjes së mirë të Kastriotit, faul në fazën e sulmit. Kapiteni Krasniqi shkaktoj në ryrët pali ushme. Tëtë mdjetë me njëzë të një. Time out i kërkuar nga skuadra Prishtinës. 3 gole për si. Dhe shofim Taib Kabashin duke i dhënë instruksione e mbëllizët e ti. Krejtësisht e kuptushme jo tjetë i qetë dhe i knaqër me
angazhimin dhe hembullizmin të tij veç pas në pjesën e dytë në këtë periudhë ku pati Rami në lojë. Kryeqytetasit mirë nisën pjesën e dytë, mirë, por në kalimin e kohës ran nga loja dhe kjo bëri që rivali Kastrioti ta riktheje përsi prej tre golave. Që në të tjilla rase, në takimet të tjilla, është një e përsi solide. Aksioni i Kastriotit. Beni Syna me topin. Zherka. Pret Beshiraj. Gjuka qëllon pingullën. Albi Gjuka në këtë aksion ishte i pa fat. Edhe 15 minuta loj. 7 metrë. Fetau dhe Ramadani në duel. Nësa Basembe në vine 7 metrëshit, dueri ishte i sakt. Pret Beqiraj. Të 18-21. Nëntë metrësh. Festim Mustafa me numër 15 në rrënë në mënyrë të paliushme. Prishtina si të pa ide të qarta se si duhet të vije derë tek situatat e mira për shënim, nërsa mbrojtja e Kastriotit e fort për funksionon si duhet. Shënimi nuk pranohet. Më parë gjyqtari kishte sinalizuar në rrëtë paliushme. Petau. Gjuka. Beshiri, kombinimet e Prishtinasve. Dyfishohet dritari Prishtinës. Abazi nuk ja doli që të dëpërtoj. Gjuajtje Fetaut pret Curi, cili është në nivelin e lartë formës. Të 18-21. Nëntë metrë. Beni Syla. Zherka.
metrës. Goli shënoi, goli i dytë, 18-22. Beshiri. Basambe. Edhe 11 minuta lojë deri në përmbyllje. 4 gola për si. Shtat metrësh. Pampile Basambe do tjetë në vine 7 metrëshit, e molisi me numër 17. Bret portjeri është hera dy që ndalë 7 metrëshit, portjeri Prishtinës, Beqiraj, dy minuta përjashtim për Festim Mustafën, e mbullisin e Kastriotit me numër 15. Është lënduar Ylli Visoka. Por që do të vazhdoj lojën. Dhjetë minuta lojë deri në fund. Otion Beshiri nuk ja del që shënoj gol, edhe një duel i fituar nga Arber Curi, shiri me shumë të drejt për krat nga bashkëtarët e ti dhe tifozria Perizajasi. Nëntë metrësh. Zherka. Basambe, golit i 4, çfarë shkëputje e Basambës. 5 gola të ti, 5 gola diferencë. Gjuhje e fortë e Basambës, i cili në aksionin tjetër u lëndua dhe mbeti shtrirë për parket. Po japët një ma mjekësore. Ti e mbulisi i cili dha kontribut e shmuar. Në duelin e sotëm për skuadrën e Kastriotit.
Ndërko, për kunder, disa vantajit nuk kanë nalur tifozët e Prishtinës. Kjo është mënyra ma mirë se si dhe shembull se si duhet mbështetur skuadrën, sepse skuadra nuk përkrahet vetëm atëherë kur është duke fituar, por edhe kur kalon momentet e vështira. Ka shënuar Ylli Visoka, apo ishte ky Fetau, Liridon Fetau, Lidrit Fetau, 19-23, 9 metrësh për skuadrën e Kastriotit. Topi takon Prishtinës. 4 gola e përsi për Kastriotin. Nëntë metrësh. Beshiri vështirë të dëbërtohet në mbrojtjen e fortë të Kastriotit. Loj burrore të dyja palve. Timeout i kërkuar për Prishtinën në kohën më të mirë, sepse Prishtina u fut në harkun kohën ku edhe gjyqtarët mund të sinjalizonin loj pasive. Shofim Prishtinën, skuadrën e kryeqytetit dhe Taip Kabashin, duke kërkuar që jepet maksimumi në këto minuta sa kanë mbetur për fundin e këtij dueli. Por ajo që vlen të kësot është se për asnjë moment nuk kanë rreshtur dhe s'janë dalur publiku i Prishtinës. Dhe kjo është ajo që e bën të dihet mirë çdo sportist. E pse kështu mbështetet klubi, ndërkohë dorën e zemër të dyja palët hembollisë në parket me angazhim maksimal, po të shpoj se si mbrojnë gjyrat e klubit. Edhe një dështimi në aksionin e Prishtinës. Zherka, trajneri i Kastriotit, konsultohet me mjekun e klubit sa mund Basamet vazhdoj lojen. 19-23. Çfarë lufte për top shënoi Gjuka, mori topin nga duart, ja mori Zherkës. 20-23. A dhe do t'jemi dëshmitar të dramës e vërtet. Du golli shënoj në momentin më të duhur për skuadrën e ti. Kjo është golli tret. 20-24, më pak si 6 minuta lojder në përbydhe të duelit. Prishtina, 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 Prishtina,
Edhe njerë Gjuka shënoj, Albi Gjuka. Njëse një me njëse 4, 3 gola përsi për Kastriotin. Basambe, gjujtët e tia të pandashme, gjujtët e fort, qeni me shfarë shkputje dhe me shfarë gjujtje poshtë portierin. Beqiraj, rikthet e përshia prej 4 golave për Kastriotin dhe 5 minuta lojë. Preashtime 2 minuta për kapitenin Ron Ramadani. Gjuka shënoj edhe një gol, golit i tret. Gjuka vazhdo të mbetet, a e mbulisi Prishtinës që e mba në lojë këtë skuadër. Tri golet të ti të një pasishëm. Nërkon ka bashi pressing në çdo pjesë të terenit. Timeout i kërkuar nga skuadra Kastriotit. 3 gola përsi, 22-25. Momentet e vështira për Prishtinën, por momente edhe për të vështira për Kastriotin, sepse skuadra nga Ferizaj do të bëj përpjekje që të mbaj këtë e përsi, të ruaj dirë në fund, për qënuar fitore, nërko edhe njerë goli Basambes, i cili me goditit e tjetë forta, si kur për i paralemron të dyja palit, Kastriotit që është afer fitores, nësa Prishtinës afer humjes. 22-25, sigurisht që Kastriotit të qkojnë në aksion të zgjatur, presing i Prishtinës, sulmohet me Beshirin, është i pandalshëm Basambe, golit i 6, 22-26, e në anën tjetër dhe Gjuka shënon, 4 golet të ti, gola sa në njërën, sa në panën tjetër, për të shmuar se edhe kaloj, 3 gola përsi, nuk ka shënim. Prishtina mëndohet më shpejt për të organizuar sulmin. Gjuajtja e Kastratit curi në vend. 23-26. Janë të dërmuar të dyja palët. Angazhim maksimal që meriton lavdata. Për qëndrimi i skajshëm fizik dhe psikik, edhe më pak se 3 minuta lojë. Prekazi shënoj 23-27, por shënoj dhe Fetau, goli i 5 i Fetau, 24-27. Presing në çdo pjesë të terenit Prishtinës. 24-27. Edhe 2 minuta gjysmë lojë deri në përmbyllje. Aksioni Kastriotit. Topi takon skuadrës Ferizajasi,
Loj pasive, është ngritur dora për loj pasive. Qëllon pingullën, Benisyla, por e merë Basambe topin. Shtrijet në parket. Një shtarët lejon që lojët vazhdoj. Shënimi Ylli Visokës 25-27. A do t'jemi dhe shmitar të dramës e vërtet. Po e ripërsëris mesin të shojmë. Njështë e 5 me njështë e 7. Ka sjoti në aksion. Dugolli. Pret portjeri Prishtinës Beqiraj. Gjuka. Dare t'yli Visoka. Kastrati, Petau, shërim në qasët më të dura, Bajçinovci, 5 gore të ti, 26-27, Kastrioti e humë topin, Prishtina në posedim, Beshiri, ka mbërë të rishtrinë në parket. Kjo si rezultati big garkesës fizike që kanë hembolistët. Ajo qka thash po del të jetë e sakt shikus të ndëruar se do t'jemi dhe shmitar të dramës e vërtet pa varsim që Kastrioti pati pa një dhe 4 gore a përsi. Qovim që a do t'jetë në gjendje Beshiri të vazhdoj lojen. Ka gërç, ka shtërngim të muskujve. Dhe me gjas që vështirë se mund t'i ndimoj shokve në këtë ma saksisht në minutën e fundit. Gritet e Olkion Beshiri, por sigurisht që nuk mundë të për të vazhduar lojën. Për qëllet me duar të rokitje për angazhimin e ti maksimal që meritan në avdata së bashku me gjithë hemullisit e parket të dyja palme dhe kjo të shmon se sa mund dhe angazhim sa djerëci duhet sportisit për të arritur sukses për të bata që kam provuar e din. 26-27 Prishtina Kastrioti. Edhe një minut loj. Prishtina në posedim të topit. Petau ndalit në mënyrë të pali ushme. Petau, Kastrati, Krasnici, Petau, 9 metrës, time out i kërkuar nga Taip Kabashi, në periudhën më të vështirë të njerëzve dhe palës tjetër, mori vendimin e duhur për faktin se do duhet qetësohet ekipa, e ka aksionin dhe ka mundësi që gjyqtarët sinjalizojnë për loj pasive. Është një aksion i vështirë dhe sigurisht që kërkohet variantat e mundshme për të arritur dhe të goli barazimit dhe më pas mundësi për skuadrën tjetër që në aksionin tjetër për qikuar se
që si do të përfundoj për qëllim këtë aksion të Prishtinës me të përfunduar të ndeshës shikus në ruar do të marim dhe prononcimin e presidentit Federatës të Hembollit Kosovës Eugen Saracinin për të marë vlerësimet e ti për gjithë këtë organizim që bëri Federata që e i drejton për qëllim këtë aksion. Prishtina e humë aksionin, Krasfjot i shënoj dhe 26-28 është aktualisht rezultati. Prishtina luajti pa portier dhe tashmë Krasfjot i shumë afër suksesit, madje ka filluar të festohet. 26-28 shënoj Gjuka, 26-27-28 dhe këtu përfundoj takimi. 27-28 Kastrioti është fitues i kupës. President përfundoj një finale edhe të këmeshkujt të këfemrat. Se gjitha është ndohet të teksua se jam shumë i lundur që kemi një publik kash masovike në finale dhe cila i eshi vetë finales të meshkujt edhe të këfemrat. Në nga tjetër mendoj se u bëjt një fest e madhe e Hembollit Kosovës, tjetëra ekipe të përgatitën maksimalisht, vanë kontributën e tyre në fazat të ndryshme dhe erdhën dhe në finale në qërast i stoku që në i fitore. Nga nga tjetër tashtje dhe Kastriote mendoj se Hembollit Kosovës qdo djetë më tepër përbohet gjithë një më masovik, më atraktiv dhe më i përqyëshën dhe të rritë, dhe kjo është qëllimi onë që ta bëjmë sa ma masovik. Prezident, shumë shkurë, sepse keni obligime tjera, do doja të di që tashmë duke që në këtë periullën, në këtë muaj, Hembollit në tërsi ka marë primatin e sportit i cili po ndjeket me këshëri në Kosovë. Absolut që po, dhe unë jam i lumë të se bashku me bashkëpunëtorët, lojtarët, kemi organizuar evenimente ndërkomtare, pastaj edhe ndeshje ndërkomtare. Po edhe kupën e Kosovës dhe mendoj se këto gjitha evenimente, aktivitete bëjnë që jo vetëm federata për shteti hyni Kosovës të shmohet shumë më lartë se që shmohar më heret, për arsye se kemi marë edhe lavdata për organizime, por edhe për masovizimin e të kupë. President, ju faleminderit shumë. Shikues të nderuar, me ne ishte presidenti Federatës të Hembollit Kosovës Eugen Saracini, nga i cili morëm vlerësimet e ti për gjithë këtë organizim që bëri Federata e Hembollit në Kupën e Kosovës në të dyja konkurencat, femra dhe meshkuj, ndërko që shofim që në të dyja palet në mënyrë shumë sportive u prit dhe u përcol kjo takim. Do të kemi verim zherke në prononcim mundësishë para se të datë shpërndarja, bëtë shpërndarja e medaljeve, e më larë vendit në gjarët, por do si do të mbesim në transmitim të drejt për drejt për të marë trajnerët e dyja skuadrave edhe të Prishtinës edhe të Ferizajt Taip Kabashin dhe Verim Zherkën në mikrofonin e televizionit tuaj shikus në ruan për ta kompletuar këtë transmetim të drejt për drejt finales e kupës e Kosovës në Hembollë për meshkuj dhe femra, nërë femra fitoj i stogu nërsa në konkurencën e meshkujve Kastrioti. Tu afër nesh kemi trajnerin e Kastrioti Verim Zherka. Verim, fituat kupën e Kosovës pasit dramet të vërtet dhe cilat mund tjetë vlerësimet të tuaja me pak fjalë për këtë ngjarje që u zhvillua për dy ditë rresht në Prishtinë. Fiks pari dëshiroj të juroj këtë kupë që e solën pas një kohet gjatë qytetit e mbullit vërëzajt. Jam te për i lumëtur dhe i thëmë për thëmë e kam ditur që do tjetë kjo finalja e vështirë, do marë parasysh që ndeshën e kalume, dhe më thonë jemi kjo ndinë të kjepum, mund të them dirisht në ndër lojtarë më atë mirë tonë mungesa e ti,
patëm edhe lëndime, po prapë se prapë djelë moshat e dhanë maksimumin, pi minutët s'pare e më kanë i vedishëm që do të fitojmë, por e kom ditë edhe rëndësinë e lojët, po e kom ditë që kjo lojë do të jetë shumë e vështirë, edhe kom pas dyshime që kam me qenë ndoshta një ndeshje më e vështirë se sa me Besën, duke marrë parasysh që Prishtina është një ekip kompozum, është një ekip që lunë pa nga arkes, pa asë edhe të po asë sonte djelë moshat e Prishtinës edhe në maksimumin, ma merë menda që keni fesht e mbollit sonte një ndeshje kështu dramatike, unë e zdi që ka them tjetë dhe marrë veç. Falemderi shumë. Shumë falemderi të dhe ju. Urime. Tash do të kemi edhe trajnerin e Prishtinës, Tejp Kabashin. Zotri Kabashi, finalja ndërmjet Kasiotit dhe Prishtinës, u zhvillua në fund patëm një dramë të vërtet. Cilë është vlerësimi juaj? Po thonë të drejtën, më të se shpanë Kosovë kësi derbi, lojë shumë interesante gjatë gjendeshës, e kena pri që të tjetë lojë fort, edhe që ishëm vendasë, për mendoj se Kastrioti përvojnë që e ka dhe me lojtartë, e ka po diferencë lojtartë dhe me thonë që ka nga Maqedonia dhe nga Meruni. Lojtartë e mi me pa, dhe më thonë shumica lojtartë të ri, lojtartë që dhe të pritës shumë prej tyne. Ju kësha falimdru të gjithve për prezencë në lojtarëve të mi, e joroj edhe Kastriotit fitoren, me ndoj se ka qenë një mbolli mirë, thomë shumë i mirë, edhe presim që dhe të ardhmen të kemë si lojë kvalitative. Falimderit shumë. Falimderit të ju. Shikues të ndëruar, ndjekim prononcimet e të dyja taboreve, trajnerve të skuadrave respektive, Verim Zherkin e Kastriotit dhe të Prishtinës Tejp Kabashit. Tashmë do të kemi edhe ndarjen e medaljeve që i bënë nën kryetari Federatës të Mbollit Zotri Idrizi, është skuadra finaliste Prishtina që nderohet e para, nërko mërtet angazhimi maksimal në këtë takim, dhe kjo në gjari që sonë të përfundoj në Prishtin e në Mbollit, zori në pa, jo vetëm rivalitetin, por edhe cilësin e këtyre dy skuadrave, të cilat sonë të demonstruan lojë shumë të mirë, për dëshmuar edhe njerë se këta tifozë që ishin sot në numër të madhë, kam pas arsye të madhe pse ishin këtu sonte dhe ata u shpërblyen me lojë të mirë, me të dyja palët, angazhim maksimal dhe ajo që është për tu vequar për kundër peshës së lojës, të dyja skuadrat ishin shumë në nivelin sportiv, duke i respektuar shkëshmërisht rregullat e fair play. Dhe ngadal shohim presidentin e Federatës së Handbollit të Kosovës Eugen Saracinin për ndarë medaljet për skuadrën fituese të Kupës Ndërmeshkuj, së bashku me drejtorin e departamentit të sportit Ibar Alaj. Ju bëjmë dije shikuesve tanë që në konkurrencën e bashkëve i Stogu është fituese kupës për edicionin si vjetëm të garave në poshtin e finale vushtrinë me 37-24, nërko që Kastrioti mundi Prishtinën me rezultatin 28-27, Ndërmeshkuj, dhe është fituese kupës e Republikës Kosovës për edicionin 2018-2019, të dy këto skuadra, pra edhe Kastrioti, Ndërmeshkuj, edhe i Stoku Ndërfermë do të prezentojnë Kosovën në garat ndërkomtare. Në vazhdimësi, po shofim edhe njerë presidentin e FK-s, Zotri Saracinin dhe drejtorin departamentit sportit, Zotri Alej, që o inderojnë skuadrën fituse me medalje, tërko presim për shdo qast që kapiteni skuadrës së Kastriotit, Ron Ramadani, që ta merë kupën e Republikës, pra kapiteni i skuadrës Kastriotit, nërko që duket që gjyqtarët do të nërohen nga fitim regja drejtori departamentit sportit në komunën e Prishtinës, Dyshja Ilir Bytyqi dhe Qyart Kasapit Gjakovës, së bashku me vëzhgusin i Stref Sadiku, pra që ishte delegat në duelin e sotëm, edhe ata nërohen në shpërblen për angazhimin e tyre që e patën, sepse në tërësim të emilirisht, në gjdo pikpami, në gjdo element të sportit, finalja e arsytoj epitetin, dhe në podiumin e fitusit, Kastrioti me shumë të drejt, fitusi kupës, nërsa në mënyrë shumë sportive,
embullistët e Prishtinës i urojnë skuadrës fituse fitoren, ndërkohë që shumë korrekt edhe trajnerët e skuadrave, pra gjithçka që mund përmbledhet me atë që është një vlerësim djetë që e pasë për kupën e Kosovës, ja vlen të jetësonte të këti dueli që do të mba gjatë në mend për angazhimin maksimal që e patën embullistët, të cilët nga dalë atat Prishtinës po elshojnë parketin, duke lënë mbresat më të mira prapa vetës për këtë angazhim. Ndërkohë shohim edhe njerë që skuadra e Kastriotit dhe nderojmë shtetin tonë me intonimin e himnit shtetëror. Shtetëror, nërsa shofim presidentin e Federatës të Mbollit Kosovës Eugen Saracini, shkojmë për t'i dorëzuar kupën kapitenit të Kastriotit, Ron Ramadanit, i cili të bashku me skuadrën e tij do të merë pjesë në garat në kontare, shikus në ruar me këto pamje të bukra nga palati rinis dhe i sporteve. Ju falenderojmë për kujdes dhe vëmendje, duke mos haruar falenderojmë edhe kolegët tanë të ekipit realizues që për gjatë dy ditëve bëm që Kupa Kosovës të jetë në çdo shtëpi anëkënd Kosovës, dhe duke ju përshëndetur dhe ju lërë me këto pamje, ju bëjmë dije që për Kupën e Republikës do të flasim edhe në emisionin e sotëm qendror të sportit 2001. Pra, këtu i dham fund edhe finales së Kupës Ndërmeshkuj, ju bëjmë dije edhe njerë i Stoku Ndërfermë dhe Kastrioti Ndërmeshkuj janë fitus të Kupës të edicionit të cilët të ndëgarave. Natër e mirë dhe mirë mbeqin.